Kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës, Lumir Abdigjiku, ka pritur sot përfaqësuese të organizatave të shoqërisë civile për të diskutuar në lidhje me situatën në cilën gjendet Kosova pas tensioneve në veri të vendit dhe raporteve me aleatët ndërkombëtar. Takimi i cili po mbahet në një hotel në periferi të Prishtinës është me dyert të mbyllura. Ndër pjesëmarrësit janë Ismet Kryeziu nga KDI, Ehad Miftari nga IKD, Luzim Peci nga Kipred, Naim Rushiti nga Grupi për Ballkanin, Megjida Demolli nga Lëvizja Fol, Albert Krasniqi nga Demokratike Demokraci Plus dhe të tjerë. Sekretari për gjithë shumë i NATO-s, Jens Stoltenberg, është shprehur i gatshëm